Edita, përshëndetje gjithme, quëmë Ilaj Cakur, jam ideatori projekte Burri Studimor, i cili është finalist në varë në projekteve të Community Booster, të menagjuar nga Apple Foundation. Si projekt, më thonë CD, është një ide e kapmërshme, që për qëllim bazë ka të kryon një sajt qëndror, ose dhe unik të informime, ku gjithë më zënësit e shkollave fillore, pas të të mesme dhe ta të nivellit të lartë, do të kenë një bazë në bërë një website informus unik me informata shumë objektive me cilat një bazën e cilat ata të mund të marrë një vendim për drejtimin në departamentin e ashtën që të ta përzgjedhin. Pra, sajti përmban disa module të cilat do të prezentohen qysh të hanen, do t'jene funksionale për përdorusin, i cilat do të mund t'i qasit sajtit për mes një sign-in form ose sign-up form, i cilat plecohet një mjaftë të thjesht dhe më pas, a i do të mund të kërkoj për gjitha mundësi të shkullimi që ka në komunin apo në shtetin e ti. Databazët përfshin informatat bazike për institucionet e nivellit të mesëm, pra shkollat, gjimnazën dhe shkollat profesionale, si dhe kolegjet, universitetet, institutet, pra shkollat e lartë, ose institucionet e shkollimit e lartë. Këtu përfshin informatat bazike mbi drejtime, departamentet, kapacitetet akademike, kampuset, kurset aplikimet, ose qimimet aplikimet dhe kështu me rap. Sajtën dhe tjera dhe të cjerë dhe modulje tjera që da tërë inovacion për të regon Kosovoar, pra dhe të mundësuhet gjithë audiencës një të veçanë studentëve, profesorëve, po pashër si gjithë ashtë atyre, para si gjithë amëzënëve të shkollat të mesme, që të bëjmë përgatit e tyre për testin kvalifikim të ose testin e maturës, me cilin ata dhe mund të diplomojnë një shkollën e tyre, dhe pas taj të zgjeren karierë, dhe me thonë një informat për karierë e tyre. Sajtë përmonë edhe elementet tjera që ka dhe me eventet ma të nësishme këtune institucioneve, me cilat me ndonë të rrisim komunikimin në stynë e dy niveleve, e cilë dhe me tash ka qenë një aftë e mënë, përves të sajtët mundësohë që profesionistat të dy niveleve të kontaktojnë mjërë permanentet vazhdushme dhe të kontribuin në një klimë më të mirë, pra të promovohen sistemet, sistemi jo një arsimet, të promovohen departamentet ose drejtime që ofruohen për shkollën e Republikën e Kosovës, dhe në këtë kuptim të krijohen linja ose mardhonje të regullta mes këtyre dy niveleve. Ndeshë shumë.